Një punonjës i operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike është vrarë me thikë mbrëmjen e Soentës në oblik të Shkodrës. 55-vjeçari Zamir Velaj, me detyrë punonjës i OSHE-s në Shkodër, ka mbetur i vdekur nga goditjet e Martin Zefit, 47 vjeç, banues në oblik të anës së Malit në Shkodër. Nga sa bëhet e ditur, Zamir Velaj ka shkuar në banesën e tij në zonën e pallateve të oblikës dhe për shkak të borxhit që 47-vjeçari Martin Zefi kishte ndaj operatorit të shpërndarjes, i ka ndërprer energjinë elektrike. Mbrëmjen e Soentës, punonjës si OSHE-s ka qenë në zonë për efekt pune. Velaj është ndeshur me Martin Zefin, me të cilin kanë nisur të debatojnë dhe më pas. Debati ka degeneruar deri në përdorimin e thikës nga ana e Zefit. Pasi është qelluar disa herë me thikë, Velaj ka kërkuar ndihmë, ndërsa kanë qenë kalimtar të rastit, ato të cilët e kanë dërguar në urgjencën e spitalit. Punonjës i OSHE-s është dërguar në spitalin e Shkodrës, ku nuk ka mundur të rezistojë plagëve të marra dhe përpasoi ka ndërruar jetë. Ndërkohë efektivët e policisë së rendit në harkun kohor të pak minutave kanë bërë të mundur arrestimin e 47-vjeçarit Martin Zefi, i cili ka tentuar të largohet forcave të policisë, por nuk ka bërë rezistencë në momentin e arrestimit. Dyshohet se në momentin e ngjarjes 47-vjeçari ka qenë në gjendje të dehur. Në zonën e pallateve të oblikës ka patur vazhdimisht konflikte mes banorëve dhe OSHE-s, për shkak se kjo zonë është debitore ndaj operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike.